Ishte filimi i viteve 90, koha e ndryshimeve të mëdha. Njerëzit ishin të etur për liri dhe shpesh lirinë paguan shtajt. Kazani kishte filluar të zihente shumë më herët se marsi i vitit 1991. Fundi i viteve 90 kishte ardhur bashkë me mjerimin e dhunën në rritje të regjimit komunist, që siç duket, e kishte ndier se si ishte në grahmat e tij të fundit. Në disa qytete të vendit kishin shpërthyer dhe shkëndijat e para të një lëvizje mbar popullore antikomuniste, Kavaja dhe Shkodra e kishin dhënë sinjalin se tashmë nuk kishte rrug tjetër për të dalë nga gjendja ku ishte futur vendi. Viti 1990 ishte viti i ngjarjeve të vrrullshme, gati gati të pakontrolluara. Dukej sikur njerëzit kishin një ndërgjegje kolektive që i drejtonte ka liria. E për fat të keq, liria ishte për te i kufive. Në vend dukej sikur komunizmi nuk do ta të lëshonte të pushtetin e njerëzit kishin filluar të tentonin dëshirën e tyre për liri dhe prosperitet diku tjetër jashtë vendit. Gjatë ati i viti, në tentativave për të kaluar kufirin ishte shtuar në djeshëm, e disa prej atyre që tentuan lirin e paguan shtrejtë vrasit në kufi ishin shtuar. Për të ardhur më pas në gushtin e vitit 1990, kur grupet të ndryshme njerëzish hynë në disa nga ambasadët e vendeve evropiane. Në precipituan shpejt, fundi ati i viti soli i lëvizjen studentore, e cila zyrtarisht i dha fund regjimit komunistë por njerëzit nuk ishin as buk të hanin. Shqipëria doli nga një regjim komunist gjakatar e duke i qartë se nuk i kishtë mundësit për një rima këmbje të shpejt ekonomike. Nivelli e tesës kishtë shkuar në fund, po ishte e madhe në treg mungonin edhe artikuit më të domazdoshen për tjetuar. Gjëndje kjo që soli edhe eksodin e marsit të vitit 1991. Filimisht ishte në nshkurti ati viti, në durës e në gjithë vendin u përhapën fjalë se do të hape porti, ishte e vetë mja port e komunikimit me Evropën. Mira njerëz u dyndën në durës, por forësat u shtarake dhe policore arritën t'i këtheni në Ata nuk mundën të largohën drejt Italis, por nuk do kalon të shumë kohë, dhe eksodi do t'ndodhëte. Erdi 6 marë si po ati viti, dhe dyndja ishte aqe madhe sa nuk ishte gjë që ta të atë. Nuk ndodhi vëtëm në durës, edhe në vlorë, edhe në shëngjin, pati dyndje njerëzish për të hipur në çdo lloj anije të mundshme me dëshirën për të lunduar drejt Italisë. Por durrsi ishte ndryshe. Pamjet tregojnë pikërisht për një eksod të përmasave të mëdha, që më vonë u quajt edhe eksod biblik. Numri i saktë atyre që hipën mbi anije nuk u mor dhe shkurr. Do duhej të, të kalonte kohë që të kuptoheshin përmasat e vërteta ati të atij eksodi. Megjithatë, ata ishin shumë, ishin më shumë se 20 mijë. Një gjë e tillë nuk kishte ndodhur kurrë më parë. Një eksodi tjil mund të kishtë ndodhur 500 vjetë më parë, por arsyet kishin qenë disi të ndryshme. Dhona vinte nga jashtë. Tani shqiptarët i ktheheshin dedit për të shkuar në Itali, por për të ikur dhonës dhe skamjes që vinte nga brenda, nga regjimi komunistë, disa dekadash dhe pasojave të ti. Eksodi 24 vitëve më parë nuk të tishtë i fundit, a i vazhdoj. Ndo shta jo më me dhjetra mira njerëz një herësh mbianie, por eksodi vazhdoj me loj-, loj ikja nga Shqipëria nuk reshti, për shkak të kushteve ekonomike, por edhe për shkak të faktit se demokracia e vitit 1990 nuk është shëqyrua edhe me livizjen e lirë të njerëzve në Evropë. Shqipëria u demokratizua, por Shqiptarët mbetën për të izoluar. Parulla e duam Shqipërinë si e gjithë Evropa nuk ishte e thënë të konkretizohi brenda ditës. U desh shumë punë për të ardhur dhejt e klevizje e lirë e Shqiptarëve. Një përpjekje titanike dhe e vazhdueshme e popullit për të qenë pjesë e Evropës, ndoncë në disa raste, edhe duke shkelur rregullat. Njerëzit kërkonin të drejtat e tyre, kërkonin vendin e tyre të merituar. Demokratizimi i vendit duhet u jep të atyre dhe lirinë për të qenë pjesë integrale e Evropës. Vonë kuptua se ky ishte një proces që kishte ato kleçkat e veta dhe nuk kishte për të ndodhur aq shpejt. Dhjetra mijëra njerëz u larguan nga vendi, lan familjet e tyre ju drejtuan tokës e premtuar për të detit. Mira familje undan, për indrit në pun drejt detit, dërsa fëmijet apo dhe pleqt mbetë në shtëpi. Donë se arsyet ju stifikonin e kësodin janë pa fund, a i soli dhe dëme. Largoj njerëzit nga vendi, largoj pjesën më vitalet të ti, dhe largimi vazhdoj për vite e vite me radhë, vazhdoj largimi krahot punës dhe i trurit. U deshe njëzet vjetë, që edhe njerëzit të bëshin pjesë e Evropës, ndonë me kohë i kishin përqafuar i dalet Liberalizimi i rregjimit të vizave erdhi në fund të vitit 2010, më në fund shqiptarët pa vizë në Evropë. Por ishte eksodi i 6 marsit të vitit 1990, fillimi i një historie që u mbyll në dhjetor të vitit 2010. Ishte Durrësi dhe Porti, ishin anijet, ishin ata mirë mirë njerëz që pa marrë parasysh asgjë u ngjitën e zbarkuan në Itali. Dhe eksodi ka hyrë në këtë mënyrë në historinë tonë moderne si një tentativë për të ikur skamjes dhe dhunës ndonë se pa e harruar vendin. Eksodi ka hyrë në histori si një dëshmi e gjallë dëshirës e njerëzve për të qenë si gjithë të tjerët, për të qenë si gjithë Evropa, të lirë. Dhe qyteti i Durësit do të kujtoj gjithë një këte episod të histori sonë.